çatë tush, a ka gjë më të madhe, më në fund për e meritojmë dhe në me drejtën e Zotit. Dhe një që me ndoni për ndeshin e këtimit? Për kismet është nga ti, isha dhe me shumë shpresa. Em se meritonim, pavarësisht reagimeve që kur ndodhi diçka e keqe me Shqipërinë, të gjithë kemi turp për Shqipërinë, pastaj kur marrim 3 pikë jemi krenar, po pavarësisht gjithave sigurisht më bëhet qefi. Jam shumë e lumtur për këtë. Është kënaqësi e madhe, unë ndjoja me shumë ashtu edhe kur mora vesh që 3 pikë na u dhan tavolinë, domethënë është ajo që nuk na u mohua. Po na edhe realitetin. Tash jemi gati për në finale. Do të marrim një pikë me Danimarkën, e të marrim një pikë tjetër me ato Lituaninë që ne kemi. Atëherë ne jemi dhe në dytë nuk do të diskutohet. Sukses i madh për Shqipërinë, një drejtësi e vonuar, por më në fund e realizuar. Ajo ishte tepër e dukshme, por problemi ishte që nuk e di pse e vonuan. Siç duket, prisin që dilin këto korrupsionet e federatës së madhe të futbollit me Serbinë neve këtu, ne presim që të fitojmë me Serbinë këtu. Dhe kjo është një fitore e madhe për ekipin shqiptar që uroj të vep direkte në Francë, mos të kemi ndeshje play-offi e gjëra kështu. Është një fitore merituar.